Tema që do të shpjegojmë sot janë hidrokarburët, përgatësisht klasa e alkaneve. Do të ndajmë në dy seanca, në seancën e parë ku do marrim mënyrën se si e emërtojmë apo ndërtojmë strukturën dhe vetit fizike, dhe në seancën e dytë në momentin kur kemi përgatitjen e alkaneve dhe reakcionet që ato marrin pjesë. Formula e përgjithshme e alkaneve është CnH2O plus 2. Janë hidrokarbure të ngopura. Dhe hibridizimi i atomit në këto përbërje është hibridizimi SP3. Të gjitha lidhjet janë lidhje një fishe. Fillojmë nga noja barabart me një që është alkani më i thjesht, metan. Noja barës me 2, së 2 e 6, etani. Noja 3, së 3 e 8, propan. Noja 4, së 4 e 10, butan. Noja 5, së 5 e 12, pentan. Noja 6, së 6 e 14, heksan. Noja 7, së 7 e 16, heptan. Noja 8, së 8 e 18, oktan. Noja 9, së 9 e 20, nonan. Dhe noja 10, së 10 e 22, dekani. To janë 10 alkanet edhe më të përdorshmet që do t'i hasim edhe në përushtimet, më të shumët. Tani, emër sistematik i alkanit pa të gëzuar formohet nga rënja, si që tam tu metan, është rënja, dhe merë pa pashtesën anë. Tani, regullat e emërtimit të alkaneve të degëzuara. Rregulli i parë dhe më i rëndësishmi është identifikimi i vargut më të gjatë karbonik. Dhe gjithmonë duke filluar nga skaj që është më afër degëzimit. Rregulli i dytë, si emër bazë, merret emri i alkanit me vargun më të gjatë karbonik. Si emër bazë, merret emri i alkanit të pa degëzuar ose vargut më të gjatë. Në momentin që kemi një alkan të degëzuar, do të kemi dhe ndikimin e radikaleve. Gjithmonë, përpara emrit bazë, vendosen emrat e radikaleve të shoqëruara me pozicionet ku ato janë vendosur. Për emrat e radikaleve ndiqet rregulli sipas radhës së alfabetit.
dhe duhet kemi parasysh. Në qoftë se kemi dy radikale të njëjta, vendosim parashtesën D. Tre radikale të njëjta, 3. Katër radikale të njëjta, 4. Vetit fizike të Halkaneve. Duhet kemi parasysh nga C1 deri në C4, çfarë do të thotë? Të gjithë alkanet që kanë nga 1 deri në 4 karbone janë në gjendje të gazit. Më pas, nga C5 në C17 janë në gjendje të lëngut. Alkanet nuk tretën në ujë, për në tretës jo polar. Duke ditur që uji është një tretës polar, atëherë nuk mund të tresi alkanet të cilat janë kombinime jo polare. Shikojmë radikalet. Çfarë janë radikalet dhe si formohen? Radikalet formohen pasi alkaneve u largohet një atom një mol atom hidrogen. Në janë nga metan kalon në metil, CH3. Dhe marrin pra pashtesën il. Në janë 2, C2H5, etili. Tek në janë 3, që është propilin, do vërejmë dy raste. Në propilin, kur radikali lidhet te karboni par, e emërtojmë në propil, ose thjesht propil, dhe në momentin që radikali lidhet te karboni i dyt, quhet izopropil. Kemi në mbarasme 4, C4H9, butilin, këtu do vërejmë 3 raste, në butilin, për lidhe të karboni i pari vargut. Së butilin, të karboni sekundar. Qëpër është karboni sekundar? Karboni i lidhur me 2 karbonet të tjerë. Dhe të butilin, kur radikali është i lidhur të karboni terciar. Karboni terciar është karboni i lidhur me 3 karbonet të tjerë. Këto tre raste të radikaleve. Marim disa tipe ushtrimesh në mënyrë të ndërtojmë, në mënyrë që të ndërtojmë strukturat apo edhe të emërtojmë strukturat e dhëna. E parë, emërtojmë strukturat e alkaneve. Rasti i parë, do identifikojmë vargun më të gjatë karbonik, që është vargu horizontal. Më pas, shikojmë që metilet janë të bërë larguara nga të dy anën, që nisim numërimin nga e majta në të djathtë, sepse nuk ndryshon. Kemi dy grupe metil radikale, atëherë dimetil, pozicionet është i lidhur të karboni 2, karboni 5, hexani. Emri i bazës që ka 6 karbone. Shohim rastin e dytë.
Do nisim numërimin ande nga është radikali më afër, dhe më thënë nga majta në të djath, 1, 2, 3, 4, baza jonë është më 4 karbone. Vendosim emrin e radikalit, metil, 2, butani. Tek pika C, identifikojmë vargun më të gjatë, atëherë do jetë përsëri vargu horizontal duke nisur nga e majta në të djathtë. Me 6 karbone, kemi 2 radikal, metil dhe etil. Do filloj emërtimi si pas rendit alfabetik, etil i pari, etil 3, metil 3, hexanë. Tek pika D. Vargu horizontal ka 4 karbone. Në qëpse numërojmë tek vargu i degëzuar, do marim vargu me 6 karbone. Atëherë këtë do jetë vargu bazë për ne. Si radikal kemi CH2, CH3 që na jep CH2, H5, etil ndryshe, etil 2, hexani. Tek pika E, kemi 4 zëvëndësues, gjithmonë do niset numërimi ande nga janë zëvëndësuesit më të afër dhe më të shumëtit, se në rastin ton nga majta kemi 2 metile më të afër, ndërsa nga djathta kemi vetëm 1, kështu që do fillojmë nga majta në të djathtë numërimin e vargut më të gjatë. Është me 6 karbone baza, kemi 4 metil, atëherë 4 metil, vendosim pozicionet më radhë, 2, 2, 3, 5, hexanin. Për këtë ushtrim keni një strukturë të cilës do t'ja gjeni ju në emrin dhe do komentoni tek videoja. Pres komentin tuaj për këtë. Kalojmë tek ushtrimi i dytë. Për emrat e dhënë, do ndërtojmë strukturat. Pika e parë, dimetil, 2, 4, hexanin. Ndërtojmë vargun gjithmonë bazë me 6 karbone. Vendosim numrat që të kemi më të thjeshtë vendosjen e radikaleve. Te karboni i dytë dhe te karboni i katërt kemi një grup metil. Vendosim hidrogjenet për plotësuar valencat e karboneve të tjerë. Dhe ndërtua struktura. Tek pika B, izopropil 4 oktan, bazën e kemi oktan me 8 karbone. Te karboni i 4 kemi të lidhur izopropilin.
Izopropili them lidhet e karboni i dyt. Vendosim hidrogenet për të plotësuar valencën e karboneve të tjerë. E kemi një rast tjetër. Etil 3, dimetil 2, 3, pentanin. Nisim nga pentanin me 5 karbone. Kemi 1 etil të karboni i 3, të 2H5. Kemi 2 metil, 1 të karboni i 2, dhe 1 të karboni i 3. Plotësojmë karbonet me valencën e tyre. Këto ishin disa ushtrime.